të dytë do të flasim për ushqimin më të preferuar të njerëzve në mbar botën, po të kërkoni në Google në gjitha statistikat e gjërat, ushqimi më i preferuar, më i googulluar, më i porositur online është gjithmonë pizza. Pizza është më popullori si ushqim në mbar globin. Ne sigurisht në Shqipëri gatuhen pizza fantastike, ne kemi shefa shumë fëmijë restorante fantastike, ndërkohë që ne sot do të flasim për një pizzeri shumë të veçantë, edhe për një pizzier të cilin unë kam sot të ftuar në studio, që bën disa pizza ndryshe nga çdo herë tjetër, ndryshe nga çdo gjë që keni parë deri më sot, pizza me portrete. Me portrete dhe ju zota besoni, si shumë nuk po e besoja pak më herët kur e pash. Kjo pizza këtu është me portretin tim. Edhe një foto do ta doja këtu nga fotografi ynë, sepse dua ta kem kujtim këtë moment me pizzën, s'do më ndodhë mos e do kohë të përgatitet një pizzë e tillë, me shpona të regove, do të prezentoj njërë Orion Shaba, pizzier në Toro Pizza Lunch. Mirë se erdhe Orion, falenderoj që je këtu. Ja ku jam dhe këtu, një foto e bukur për taulantin tonë. Faleminderit taulant. Orion, falenderoj ty të parin. Sepse je ti që ke përgatitur këtë pizzë. Po, kjo seri e re që vjen tashmë në Shqipëri, nga muaj shkurt i këti vitit, e kemi njësur duke ushtruar si profesion këtu në Shqipëri. Nga ka ardhe mësuar nga një pizzier napolitan, italian Giovanni Landi, i cili nga ka mësuar ne këtë profesion dhe mënyrën për të bërë këto pizza. Bashkë me mua është edhe një djalë tjetër i cili i mundëson këtë punim pizzash. Po përveç të pizzave me portret, ne jemi edhe një pizzeri që mbajemi për pizzat klasike dhe pizzat napoletane. Pa tjetër që i buni pizzat. Ja, për shumë njëra këtu është pizzë klasike, pizzë napoletane. Pizzat napoletane dalojnë sepse i kanë këtë pjesën e rrethore. Fryer, që i bërnë pak unike nga pizzat e tjera, nga ato që jemi mësuar ne, amerikanet, romanet, edhe kanë këtë diferencën që janë të fryara nga anë. Po, ne dim që në Napoli sigurisht që është krijuar pizza për herë të parë, do të thënë pizza tradicionale, para fare ka këtë model, apo jo? Po, këtë model, unë jetoj vetë në Napoli, është një kulturë që janë kam krijuar si t'jem rritur atje, dhe nuk gje defekte fare me diferencë me pizzën që ofrojmë ne. Kështu që janë karakteristikat njëshme që me një pizzë që mund t'hashe dhe në Napoli. E qartë. Tani, unë kur e pash këtë për herë të parë, u mahnita, sëpse së më ka ndodhur të shikoj edhe në për Instagram, se sot shikon praktikisht gjithë shka ndodhë në përbot, po s'ka par pizzeri ku bëhen realizohen portrete. Sa ko me realizimi një portreti të tjilë? Në fakt, do një pun për një orë i gjysë, dy orë, para prakisht, më barët pastaj nga foto që ne duhet kryojmë si, për punimi që duhet modelojmë për foton, dhe modelimi mozzarellës që bëhet me dorë, edhe ne pastaj presim gjitha pjeset e detajeve që bëjnë foton sa më realistike dhe unike. Pra, do me thënë, ju këtu keni përdorë, kjo është salsa e domates, dhe pjesa e djathit, është e modeluar dhe prerë në ne, që bëmë portretin sipër, dhe kjo kontrasti me të kushën dhe të barën, e bënë që jep më hije dhe duket më shumë. Dhe është realizuar, se mua më duket se ku më ngjanë, tani nuk e dish me kim keni ju, po më ngjanë shumë. Më thuaj pak, portreti, pjesa e djathit, pritet me dorë nga një person, apo është një makineri që... Pritet me dorë, me çdo gjë me dorë nga ne, ne presim, bëjmë punimin e mozzarellës me dorë, dhe e presim çdo gjë me dorë, dhe si për të folur. Sa interesante do ishte për shumë dikush që ka një fest, ose një ditë lindje, ose një surprizë të lezeshme, i qon një pizza të tillë. Në fakt, na vinë kërkesa tashmë shumë të shpeshta për kërkesa të tilla, sepse është diçka unike dhe nuk është shumë e përhapur. Si ju dërgojnë foton e personit? Po, na dërgojnë fotot, mbase disa foto dhe jo shumë komode për të realizuar, por ato me të një nuk. Cilat foto mund t'jenë jo shumë komode? Janë ca foto për shumëll që janë shumë larë nga portreti i ftyrës dhe janë ca detaje që edhe ne kena të vështirë t'i stampojmë edhe t'i presim, po që mundohem i të realizuar. Në fityr jo përbandë, është në një profil, ose janë pozicione që s'ju... Që mendojnë që janë mirë në ato foto dhe mendojnë që stampojmë dhe këtu. Po jo, duhet si foto pasaporte. Po, fix. Duhet si foto pasaporte që të dali mirë pizza e projektuar le temi këtu në këtë brumin e shtruar. Bukur, po, jo vetëm më fotografi persona, shu keni edhe disa modele të tja që na keni si këtu, dhe se për fëmijët të herë. Ti tregojmë pak këto? Po, kjo është pizza me Spider-Man-i. Me Spider-Man-i, bukur. Po tjetër, pa jo tjetëra? Ku kemi Mickey Mouse-i, edhe për vajzat. O, sa e bukur, Minnie Mouse-i, shumë e bukur. Edhe këtu kemi edhe Herkulin.
Edhe Erkuli, kujdes të Erkuli nara. Erkuli, Erkuli që të gjithë mëjë forti, në e tregoj që është gjithë edhe i vulnerabël. Ju lumë shënduar, sepse bëni kaj gjëra të bukura. Cilë është sekreti një pizza të mirë? Më thuaj pak. Dashuria dhe pasioni për të shruar këtë profesion, sepse si që është e ditur tashme, dashuria vjen nga stomaku, dhe me një stomak lumë, të kemi dhe një ditë lumë. Sekreti dytë për të bërë pizzën në mirë, përveç dashurisë? Profesionaliteti, pasioni që i vjetë për këtë punë, dhe janë edhe ca sekrete profesionale. Ato pra, ato dua unë, ato dua. Pizza në furë, druri, apo? Unë jam shumë pro pizzës në furë dhe në druri, që e bën pizzën sa më unike dhe bën diferencën nga konsumi pizzave tjera që jemi mësuar të shumë. Po janë ca sekrete që në bëjnë unikë. Kërish, ju keni shumë sekrete, kështu që ato mundin dashme nese, për shumë shiko sa gjyrat bukura keni këtu që i puni vetëm juve. Më thuaj pak sa i preferojnë njerëzit këtë lloj pizzash i duan? Ne, fillimisht... Kjo është pizza margarita? Po, është një margarita, një pizza klasike. Së të më thënë, me portrete vetëm margarita mund të bëhet? Po, vetëm margarita, sepse nuk mund të arëndoj me produkte, se do të shkonë të nukullante dhe fytyrën siper. Pizza gojza pëlqehet është një trend i ri i pizzës për të sjellë ajo napoletania dhe jam pak skeptik, nuk jam mësuar me një pizzë të fryrë anash, i duket sikur është brumi po shkon bosh edhe i fryrë, po që kam vazhduar ta pëlqejnë gojza, është një stil që po mirë fillet këtu në Shqipëri dhe e kanë shumë qef. E qartë. Në fakt njerëzit këtë pjesën e kornizës zgjedhin, disa e han, disa e lën, nëse konsumojnë, po unë do të këshilloja ta konsumoni sepse ka një shije shumë të veçantë, edhe pse duket sikur është bosh ose nuk ka diçka, ndjen se shijen e brumit si që është ai, shijen reale, nuk e mblojnë as salsa, as mozzarella. E, bukur. Orion, më thuaj pak, ti si e bërë pizzier, si është i sërbejota? Unë, në fakt, më lindë kjo dëshirë duke jetuar në Napoli, duke shenur vendi për ekselent për pizzat në Itali, afruar kësaj kulture, zgjodha që të njëse një punë për të mbajtur vetën fillimisht. Pastaj duke parë më se si funksionante, se si jetë në gjërat, zgjodha që ta kisha si profesion tjetës edhe pse jo. Me arritur dhe më lartë. Ti vetë, sa ja pizza ti vetë? Unë gërgja, gërgja. Êshtë një pas që të pak të njerën dy ditë, unë pizzën duhet ta konsumoj. Êshtë diçka që ke nevoj. Ketë nevojshme, por që ti ke fatin t'jesh aty. Po, dhe dëshira direkt shuhet. Nuk e velur nga pizzën. Jo, jo, jo. Zakonisht të që një personat që punojnë aty, gjithmonë me një ushqim caktuar, vjen një moment dhe... Unë mendoj që është shija unike, se gjithmonë është diçka një shija ndryshe, vazhdojnë edhe zbulon këtë pizzën me zdo kafshat që hanë dhe mëson diçka të rej për të. E qartë. Përveç këtyre portreteve, për fëmijë, çfarë bëni tjetër? Për fëmijë të ofrojmë këto, pastaj janë kërkesa të tyre që vinë personazheve tjera që kanë kërkesa specifike dhe ato i realizojmë gjitha. Qa kanë kërkesa që një personazh specifik, Elson e tjere dhe i bëjmë. Edhe realizojmë. Në fakt, Karlu një kohë tani që bëjmë shumë gjëra, se më po më kujtojnë edhe për shumë filxhanët e kafes, që qa nuk realizojnë, ose tortat, sot, edhe të pizzat, të pizzat s'na kështë shkuar mundja, po ja dhe në pizzat, ashtë Jemi një nga bizneset e pare që presjellim këtë gjë në Shqipëri dhe shpresoj që me kohën tjetë edhe pak i më përhapur si gjë. Cila është pizza jote e preferuar? Pizza ime e preferuar është kjo që jo kam sillur këtu në studio, mortaza, me mortadelë, stracciatelle dhe pistakja. Janë ca shije që duke i menduar ndoshta edhe do të bënim kontrast një ide, po që në shije janë unike. Jo, është e mirë, po duhet jetë pak e rëndë, the mund, se ka goxha kalori, po super e shishme. Po, tani njerë nga fale, njerë nga fale. Sa shpesh e rekomandonë ti ta konsumojnë pizzën e? Unë për ide për truri, njerë që truri ka nevoj ta konsumojnë, pak të njerë njavë duhet konsumojnë, pastaj... Për njerëzë që adhurojnë si kur puna ime, jërë në dy ditë, jërë në ditë, duhet të konsumarë se zbënë. Marë pasaj nga preferencat, po gjithmonë me kujdes me masë, sëse dhe pizza po... Normale, brumra janë, po që... Po morë me shumic, pa diskutim. Si që duhet? Pra ti, do më thënë, ke jetuar në Itali? Po, kam jetuar në Itali. Përsa vite? U bën 11 vite që jetoj atje dhe jetoj në zonën e Napolit edhe fix mund në djepin e pizzës, ku ka lindur pizza. E qarë. Që që pizza mbetet një produkt italian, po tashmë është ndërkombëtarizuar dhe në gjithë botën, konsumohet, pëlqehet, po edhe ne në Shqipëri kemi goxha kualitet të lartë realizimit të tyre. Po, edhe për produktet, ne mundohemi gjithmonë që t'jemi ekselent në produktet që sjellim në tavolinë, janë gjithat eksportuar nga Italia, që japim një eksperiencë, po thuaj se jeni një truez italiane. Kur vin shumë turistë në pizzerin tuaj, edhe çfarë thon ata, do të thonë, si e gjejnë ata pizzën kaq të shijshme në Tiranë, cilat janë përshtypjet e tyre? Nga italianë që vinë goxha, këtë vit nga turizmi italian që kemi pasur. E çfarë thon se italianët janë të manitur, kanë gjelur të manitur, sepse nuk prisin një pizzë për
për të shijuar, po për të zbuluar, po nuk prisën se ishte si një pizzë që kishin ngërë në shpinë. Kishim edhe foto që kishit mbrapa. Jo, më duk mua apo ishte Blendi Fevziu? Blendi. Ishte Blendi Fevziu. Para pak. E pash këtu në sfondin tënd. Para ca kohësh i kemi bërë një portret edhe Blendi Fevziut, ë? Edhe ai ngeli. Ja, uaj, original Blendi. E keni realizuar fantastike. Shumë bukur. Po portretet e tjera? Portretet e tjera janë portretet që njerëzit e krijojnë për t'i personalizuar sipas dhuratave që do bëjnë edhe t'i bëjnë sa më. Jo, portrete personazh të njohur për shkakun. Apo janë njerëz të panjohur këta që kanë kërkuar t'i bëhet pica. I ke marr leje për Po. Që mund t'i shfaqë, mos ka problem. Okej, se duhet si aktor filmi këtu. Jo, këto janë pjesë e një komedie, janë komedian italian edhe kështu që janë personazhe publik, kështu që. A, në rregull, pra. E pra, se mendova që ishin nga fotot e porosive që keni marrë dhe po i nxjerrin në ekran pa i pyetur. Okej, nëse janë personazhe është njohur pastaj, është okay. Mirë, punë e bukur. Pra, nga Italia vendose më pas ti të vish në Shqipëri. Si e morë këtë vendim për të kthyer? Pak një vendim i guximshëm, pak se duke shohur që të rit po largohen dita ditës nga Shqipëria për të parë një emigrim dhe një jetesë më të mirë, po zgjodha që të rikthehesha në Shqipëri, të provoja jetesën në Shqipëri dhe jo, pse jo mos t'i dhënë një shans edhe Shqipërisë për të luzuar si lutzojnë gjithë vendet e tjera. Tu ndoshta ke menduar që do gjeje më pak konkurrencë se sa atje? Jo. Apo jo? Jo, nuk e kam nisur me këtë ide, kam nisur me idenë thjesht për të sjellur diçka të re në vendin tim. Pse jo? Pse mos më e pasur edhe në këtë gjë? Edhe mendoj që keni bërë mirë, sepse s'ju ka dal keq apo jo? Keni fituar më njëherë simpati. Po, direkt. Edhe jam e sigurt që ju frekuentojnë shumë. Të falenderoj shumë që ishe me ne sot, kënaqësi që të pata në studio. Edhe mund të bashkëpunojmë ndonjëherë për të bërë ndonjë surprizë, nuk e di. Do të jemi në kontakt. Falenderoj shumë që ishe këtu me ne sot. Ne do të kemi publicitet, kemi pas pak.